Një vit pas arrestimit, 16 të pandehurit e akuzuar për sulm të armatosur ndaj policisë, gjatë aksionit të vitit 2014 në Lazarat, si dhe kultivim të ashashit, kanë dalë për para gjukatës së krimeve të rënda. I pari që u përgjigj apelit të trupës gjysor ishte Gate Mamutaj, i cili ka qëndruar gjatë një ore pas hekurave pranë të birit të tij, dhe Arbion Alikos, i akuzuar për vrasjen e punonjësit të Reneas në operacionin e 24 qershorit të këtij viti në Lazarat. Procesi u hap me apelin e të pandehurve dhe fill pas tij u mbyll për shkak të mungesës së disa prej të pandehurve dhe avokatëve të tyre. Përveç generaliteteve të pandehurit nuk kanë dhënë asnjë shpjegim në lidhje me akuzat. 16 të pandehurit, 7 prej të cilëve në mungesë, akuzohen për krijim të grupit të strukturuar kriminal, armbajtje paleje, tentativë vrasje ndaj punonjësve të policisë, si dhe kultivim droge. Prokurorët thanë se kanë në verifikim pasuritë më shumë se 200 personave, të cilët dyshohet se nëpërmjet këtij aktiviteti të palishëm zotrojnë pasuri të patundshme në vlera të mëdha. Për shkak të numrit të madh të pandehurve dhe avokatëve që i përfaqësojnë ata, gjykata vendosi që procesi të zhvillohet çdo të mërkurë në orën 9. Seanca e ardhshme do të mbahet me 22 korrik.